Unde ești în România? În Italia cu și vrei? Trăim troși mobilii în Italia. Cum se în Italia de ani și vrei? Ce fac ca Italia, ce să ca și vrei? Ca și un ger. Eu ier la sot. La ție? La Italia. E toi, ba noi, pu noi, de zi si thonë si të gjithët. Kur vjen në Shqipëri, për cfar të normali më shumë? Normale për vendlindjen. Cfar konkretisht? Për shumë, kur jenë në Itali, besoj të mundon vendi? Jo, edhe ati e ndje e mirë dhe më drejtë. Ku ndje e shumë mirë, në Italia ku Shqipëri? Të rrem trosh më bedi në Itali. Po pëse në Itali dhe janë Shqipëri? Cfar ka Italia që se ka Shqipëri? Ka shumë gjerë. Për shumë, disa konkretisht? E, konkretisht, çfarë do të të themu? Ka shumë gjë, shumë ndryshime. Kam 22 vjetë ndej. Kështu që kam miqësinë time, do më rënë shokët e mi, çdo gjë. Koleg punë, gjithë. Ose i përket ligjeve, ose ndoshta mbarvajtjes në publik, nuk e di, si ndryshon në krahasim me Shqipërinë? Po, ndryshime ka jashtëmase. Janë korrekte në çdo gjë, ligjam konform ligjeve, konform ligjeve. Më the që punon atje në Itali, paga të tjerë si janë? E, tani ashtu si që i ashtu ti marin. Edhe këtu mund të marrë, ka gjera që kushtojnë paga, atje kushtojnë shumë, çdo gjë, çdo hap që edhe kemi lek. Kur vjen në Shqipëri, ku shkon për herë të parë? Shkoj në mund lidhja, ta them trosh, mund të rrej një ditë këtu ku kam shpinë. Kush vjen në Përmet? Për çfarë gjë të normale nga Përmeti? Atje jam lindur e rritur. Normale.